Federata e futbollit të Maqedonisë të martën organizoi ceremoninë ndarjes së çmimeve për më të mirët të sezonit garuas 2014-2015, nësa vetëm për zgjedhja e laureatëve ka lënë hapësirë për diskutim. Aleksandar Trajkovski ti është ndarë çmimi reprezentuesi më i miri i Maqedonisë jashtë anvendit, nësa futbollisti aktual i Palermës sezonin e kaluar luajti me Zlute Verengemin në Belgjikë. Sigurisht në këtë konkurrencë ishte menduar se përpasi do të kenë Arjana Demi që fitoi kampionatin dhe kupën e Kroacisë me Dinamo Zagrebin, Agim Ibrahimin që vazhdon dominimin në Sloveni me Mariborin, apo Ferhan Hasani që vitin e kaluar me Brondbin siguroi Evropën, ishte bindshëm futbollisti më i miri përfaqësueses në ciklin eliminator, nësa këtë sezon me Shkëndijën deri në momentin e lëndimit shënoi 11 gola në 9 takime. Edhe më befasi ka sjell zgjedhja e Filip Gaçevskit si futbollisti më i mirë i sezonit të kaluar. Portieri rezervi Vardarit këtë sezon luajti vetëm një ndeshje me kampionët, ndërsa çmimin e fiton për shkak të serisë prej 912 minutave pa gol të pranuar sezonin e kaluar me fanellën e Bregallnicës. Me gjithë respektin për rekordin, Gaçevski me ekipën e tij mezi siguroi mbijetesën dhe ishte shumë larg futbollistëve që luftuan për tituj, i fituan ato dhe u prezantuan më vonë ndenjësisht në Evropë. Gjithsesi, zgjedhja më e drejtë edhe atë më merit të vetë futbolistit ishte ajo golashënuesit më të mirë të sezonit të kaluar, pasi Zahir Emini i Renovës nuk ishte konkurrencë në këtë drejtim. Ai ishte këpucë e artë të sezonit të kaluar me 20 gola të shënuar dhe më të drejtë fitoi këtë çmim, duke u bërë shqiptari i dytë pas Argjend Beqirit. Ndjehem shumë krenar të them të drejtën, pasi kam realizuar ëndrrën time edhe një herë të përsëris këtë, sepse normal, edhe falemnderoj edhe Zotin që më dha shëndet dhe kam punuar shumë për këtë çmim dhe normal në fund i arrita qëllimit tim dhe ndjehem shumë krenar për këtë çmim të fituar dhe posaçërisht e përshëndes familjen tim që më ka përkrahur të them të drejtën non-stop, gjithnjë më ka mbështetur maksimalisht dhe normal në fund i arrita qëllimit tim prej kur kam qenë fëmijë, domethënë që një ditë të arri këtë çmim, të jem golashënues i ligës tonë. Si që dihet, në kategori tjera seleksionuesi Ingor Angelovski u zgjodh trajneri më i mirë i vitit, Kjera Markovski i Rabotnishkit ishte futbolisti i ri më i mirë, golashënues më i mirë në kategori të reja ishte Marko Gjergjeski i Vardarit, trajner më i mirë për të ri u zgjodh Vlatko Kolevi i Metalurgut, nësa skuadra e tij për të tretin vit me radhë fitoi çmimin ekipi më i mirë në kategori të rinëve. Rabotnishki zgjidhet ekipi Fair Play, Aleksandar Stavrev mori epitetin arbitri më i mirë i vitit, Blagoj Istatov u nderua më mirë njohje me vepër jetësore në futboll, Natasha Andonova sëri shpallet më e mira në konkurrencë të femrave, në futsal trajner dhe futbollist më i mirë u zgjollën Ivan Bozhovic dhe Martin Todorovski të Zhelezarisit, kurse të femrat çmimet shkuan për trajnerin e klubit të futbollit të femrave Dragon, Darko Konstantinovski dhe futbollistin Eli Jakovska.